Ish presidenti i Republikës Bamir Topi, njëherë është kryetari i Frymësore Demokratike. Në një intervistë për Vision Plus, vlerëson emrin e ri të dekretuar nga presidenti Nishani për guvernator. Topi thot se nëse majoranca nuk e miraton Genti Segon, kjo do të jetë një gafë e madhe për të. Heshtja e majorancës lëm për dyshuar. Sepse duket në pamjet parë sikur emri guvernatorit ishte rrjedhoi e konsultimeve të shpeshta të kryeministit Rama me presidentin. Në rastin e dukshëm, nëse rrëzohet aq më shumë, unë vendos theksin e një gabimi të fortë, ndoshta papjekuri politike, ndoshta shumë besim tek institucionit tjetër. Gjërat nuk bën me një vullnet personal, gjërat bën duke shkuar me konsekuencë kushtetutës dhe ligjit. Sa i përket bojkotit të opozitës, kreu i FRD-s shprehet se ai është në dëm të shqiptarëve, të cilët e votuan, sepse mungesa e saj në parlament e lejon majorancën të veprojë sipas qejfit. Por Topi nuk përjashton edhe mundësinë e djegjes së mandateve. Sipas tij, kjo mund të bëhet me arsyen e largimit të disa emrave, të cilët u lan jashtë nga Këshilli i Ri Kombëtar i Partisë Demokratike. Por kjo është braktisja më e madhe që është bërë pikërisht njerëzve që kanë votuar si deputet për t'i përfaqësuar në sallën e parlamentit. Mendoj që është një veprim naiv në politikë, ata mund të kenë qëllimet e tyre në mënyrë që të mos faktorizohet grupi parlamentar i cili sot është jashtë kryesisë së Partisë Demokratike. Do thotë që i ka probleme të brendshme, probleme që tregojnë që jeta politike në atë parti ka shkuar në kuota shumë të ulta. I pyetur mbi aksionin e nisur nga qeveria Rama kundër vjedhjes së energjisë elektrike, ish presidenti i thotë se e mbështet rikthimin e shtetit ligjor, por gjithçka duhet i bërë në mënyrë graduale për të mos e mbytur shtresën e varfër.